Çfarë do na shkaj drejtori na këtu? Mirëmbrëma atëherë siç jeni ndjeni në orën 17:50 minuta këtu në lagjen Xhabie. Është qelluar me armë zjarri në drejtim të shtetasit Selami Ibrahimi, lindur dhe banues në Shkodër. Si pasojë të shtënave është plagosur let i dëmtuar i cili ka, është duke marrë mjekimin në spitalin e Shkodrës. Aktualisht është formuar grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë rrethi gjyqësor Shkodër dhe po punon për dokumentimin ligjor të kësaj ngjarje. Janë duke u marrë kamerat e sigurisë, si dhe po pyeten dëshmitarët okular që kanë dhënë rreth ngjarjes. Ndërkohë po pritet që të merret të intervistohet edhe i dëmtuari. Dihet më shumë rreth ngjarjes shkaqeve? Do të kemi komunikim të mëtejshëm rreth kësaj ngjarje. Autorët kanë qenë me makinë? Po punohet për sqarimin e rrethanave të kësaj çështje. Edhe diçka nëse mundem. Më dihet shqetësuese për qytetarët, duke qenë se ka ndodhur një zonë banuar ku ka kalimtar, automjete. Si që shikoni, ne jemi duke punuar intensivisht për dokumentimin e kësaj ngjarje për dhe sigurojmë qytetarët e Shkodrës se drejtoria vendore e policisë Shkodër ka të gjitha kapacitetet profesionale për të dokumentuar ngjarje të tilla.